Mirë se takohemi në studion virtuale të lajmeve në Flaka. Për zgjodhën lajmet e fundit për ju. Të paktën 300 izraelit janë vrarë dhe vjetëra janë kidnapuar në sulmin që ndodhin nga militantët palestinez, ka bërë të ditur ambasada e Izraelit në Turqi, duke cituar deklaratat e Ministrisë së Shëndetësisë të Izraelit. Rreth 2000 persona po trajtohen në spitale në jug të Izraelit, 19 prej tyre në gjendje të rëndë. Në total 313 palestinez janë vrarë e afro 2000 janë lënduar në sulmet ajrore izraelite në Gaza. Ndërkohë, autoritetet e Izraelit kanë bërë të ditur se janë vrarë edhe qindra palestinez të armatosur që ishin futur në territorin Izraelit. Po ashtu nga ushtria e Izraelit është thënë se vjetëra palestinez janë burgosur. Për zgjodhëm lajmet e fundit për ju. Flaka.mk, klikoni për të lexuar lajmet e fundit. Flaka TV, një tjetër nivel. Mbi 100.000 vizita në ditë, mbi 3 milion në muaj. Mbi 100.000 ndjekës në rrjetet sociale. Mediumi online lider në gjuhën Shqipe në Maqedoninë e Veriut. Studio gjigante virtuale, speaker të personalizuar virtual. Jemi në hap me kohën dhe fjallën e fundit të teknologjisë. Media e parë që aplikoi inteligjencën artificiale. Video lajme, emisione dhe rubrika ditore e javore. Ndiqni Flaka për t'u informuar. Flaka, në çdo lajm.